Shihni pak këtu incidenti pas pyroparit garda blokon edhe braçën në takimin e Ramës në asamblen e PS të njësisë numër 7 në Tiranë. Shikoni. Vox News është një media që unë e pëlqej. Që e ndjek vazhdimisht, e shoh, e lexoj, më pëlqen lajmi, dinamika e tij, më pëlqejnë analizat që bën edhe kështu me radhë. Por kjo që ka shkruar këtu nuk është e vërtetë. Nuk ka ndodhur kështu. Deri asamblesë së Partisë Socialiste në njësinë numër 7 ka ndodhur të hënën e kësaj jave. As dje, as pardje, e kështu me radhë. Po është e vërtetë. Në grupin e udhëheqësve, ku jam edhe unë, ishte njoftuar ora 18 për atë mbledhje, por në grupin e asamblesë së njësisë numër 7 ishte njoftuar një orar tjetër. 17:15, 17:20. Kam dalë nga parlamenti, kam shkuar në këmbë, deri tek Hotel Hilton dhe kam qenë aty 10 minuta përpara. Kur kam hyrë në hall, kam parë dhe të tjerë socialistë që ishin jashtë, për shkak të orarit edhe ata. Ndërkohë brenda po fliste kryeministri. Kam komunikuar me oficerët e gardës, i kam pyetur nëse mund të hyjmë brenda, më kanë thënë që po, mund të hyni brenda. Kanë hapur edhe derën që unë të hyja brenda bashkë me socialistët që ishin në hall, por pasi pash që duhet bëja një paragatim shumë gjatë midis kryeministrit që po fliste dhe antarëve të asamblesë së njësisë numër 7, vendosa të mos e bëj këtë, sepse do dukej një kashillëk i paimagjinshëm dhe unë nuk jam nga ata që i bëj kashillëk partisë time. Tani, unë këtë lloj politike të konfliktit, të fyrive, të shajve, të kashillokut, nuk e kam bërë kur në Partinë Socialiste dhe nuk kam ndërmend ta bëj. Kur? Unë po kam insistuar pafund dhe e kam bërë politikën që ka në thelb njerëzit e zakonshëm të këtij vendi, socialistët e zakonshëm dhe njerëzit e zakonshëm të këtij vendi. Këtë po do e bëj. Por e di fare mirë që këto lajme do të shtohen. Nuk i vë faj medias në të rast, por atyre brenda Partisë Socialiste që këtë politikë e kanë mënyrë jetese. Merr lajme brenda, nxirr jashtë. Shpif për atë që ndodh brenda e nxirr jashtë. E kështu me radhë. Unë nuk jam ky. Nuk kam qenë kurrë